ç'është liria? Dua të marrë shpatën dhe t'u u çaj kokën gomerve dhe në vend të tmerrit t'u rrëfej këtë. Ç'është liria? Janë një 50 shqiptarë që e kuptojnë se ç'është liria. Ata nuk shkrojtën gomarlëgjë se e dinë që njeriu është i lirë të thotë atë çfarë ka në fund të shpirtit. Liria është të mundet njeriu të besoj në atë që i do zemra, të thot atë që i do zemra, të shkruaj atë që i do zemra, të bëj atë që i do zemra, përveç asaj që bie në kundërshti me lirinë e tjetrit. Shqiptarët shumica prej tyre janë shpirt robër. Për dëfrim janë shqiptarë që kanë fe. Unë them, ata janë të lirë të kenë fe. Janë të lirë të thonë që kanë fe. Janë të lirë të shkruajnë që feja është e mirë. Janë të lirë të bëjnë çurdhëron feja. Edhe kur më dërgojnë artikuj për të lavdëruar fet, unë i shtyp pa besuar sepse nuk kam të drejtë të pres lirinë e fjalës së tyre. Por ama, kur unë besoj, them dhe shkruaj që më vjen për të vjell nga çdo fe, ata, shpirtë robrit, ulërasin, s'të lejojmë të shash fet. Nuk më lejoni të shaj fet. Po unë, morë shpirtë robër, pse ju lejoj të lavdëroni fet? A kini në mos filozofi, pak zmënd të kuptoni që fjala juaj është fjalë gomari?